Vazhdon kriza në Parlamentin Shqiptar. Konferenca e kryetarëve të grupeve parlamentare, e cila pasoi mesazhet e vullnetit për bashkëpunim për zhbllokimin e kuvendit nga Majko dhe Topi, në fakt nuk solli asnjë kompromis për ilapalët në pozicionet e tyre ekstreme. Opozitën që kërkon me insistim që të rikthehet votimi i fshehtë me kuti për topallin dhe majorancën që e konsideron votimin konform rregullores, por që i sugjeron opozitës që për rezervat që ka t'i drejtohet gjykatës kushtetuese, si dhe të ndërmarrë iniciativa për ndryshimin e rregullores. Pas propozimit që konferenca e kryetarëve të mblidhej të njëjtë në mëngjes dhe përpjekjes së drejtuesit të seancës për të vijuar me rendin e ditës, janë ndezur akuzat mes pozitës dhe opozitës, edhe pse me radhë dhe pa bilbila. Nuk mund të vazhdoj një seancë normale, kur këtu juve sollët me urdhër të dikujt apo me vullnetin tuaj, gardën e rreshtuat dhe me urdhin tuaj nga pragu zbriti poshtë atje për të penguar deputetët që të vinë këtu të flasin. Për të dhënë fund spekulimeve që po bëhen në lidhje me gardën e Republikës. Është gazeta Korrieri e ditës sotme. Në qendër është një foto e ish kryetarit të kuvendit, zoti Servet Plumbi, rrethuar nga 20 truproja të gardës Republikës, të cilat, në qovë se i shikoni dhe në pamje, shumica janë të një dhe ishin sot. Ne jemi duke respektuar një regulore që e keni votuar ju, që e keni bërë ju kur keni qenë shumic, dhe ne u kemi dhe konsensusin, kjo është e vërtet. Reguloria ka konsensus. Përse valla ndryshuat qëndrim? E kemi votuar një kollë me kutisë se nuk ka pasë asin diskutim nga majoranca jonë, që duhet votoj jo po me sust, jo pas sust, jo natën, jo ditën. Ky është votim nërësir. Ishte njëri, apo? Nikol Lesi i hiqet apo jo imunitetet me një pytje. E një da gjësh për Josefina Topallin. Është apo nuk duhet jetë kryetare kuvendit Shqipëris? Është datës 28 i 3 i vitit 2002. I drejtohet kryetarit kuvendit zotit Namik Dokle. Propozojmë që votimi për dhënien e pëlqimit ndaj kërkesës së Presidentit të Republikës për emrimin e Zotit Theodor Isollaku për postin e prokurorit të përgjithshëm të bëhet i fshehtë me kuti votimi duke hedhur në të fletat përkatëse të përgatitur sipas mënyrës parashikuar në nenin 95 të rregullores së lartë përmendur. Kuvendi i Shqipërisë, mënyra votimit e keni me elektronik. Me qenë se bëhet fjalë për shkarkim, keni rastin e zotit Klosi, i cili është shkarkuar, edhe i zotit Rakipi. Prandaj mos flitim me dy standarde. Tentativa që u bë këtu është një gjë që është e dukshme, është e evidente, është e qartë. Jo vetëm kaq, por është një gjë që neve na u pohu nga një numër prej deputetëve të opozitës sot në fjalimet e tyre. Ne do të tërheqim zvarr parlamentin. Parlamentin se majorancën nuk e tërhiqni dot zvarr. Zotri, po duket qartë që ju nuk keni problem thjesht marrëdhëniet me opozitën në Shqipëri. E keni filluar me opozitën, sigurisht, e keni vazhduar me presidentin, me prokurorin e përgjithshëm, sot deklaruat edhe gjykatën kushtetuese, vazhdoni, jeni në rrugën që duhet për ta shkatruar këtë sistem. Pakica parlamentare ka vetëm një synim, të nderuar zotri. Ky synim është që nëpërmjet një koktej pas elektoral të referencave të 97-s, pas një alibije se gjoja kjo forcë politike nuk mund bëjë tjetër veç se të shtyp lirit, të fshehë krizën e thellë politike në cilën gjendet, pa aftësinë për të përfshirë në një dialog konstruktiv me shumicën dhe qeverinë për hallet vërteta që shqetësojnë sot shoqërinë shqiptare, probleme për të tejkaluar, nga të cilat është larguar, fshehur dhe ka bojkotuar që nga fillimi kësa legislature. Blokimi naturisht mund të fshe, mendimim, edhe në indëshirë të ndonjerit për të mos e parë këtë vend bashkimin Europian. Pas polemikave që kanë zjatur deri vonë, është rënë dakord nga të gjitha palët që konferenca e kryetarëve të mblidhet të njëjtën paradite për para seancës për të gjetur zgjidhjen e zhbllokimit të parlamentit.